U përuruan në Korçë, Muzeu Mesjet Arku, mes të tjerave janë të vendosura rreth 400 ikona, pjesa më e madhe të cilave i prezantohen publikut për herë të parë. Kryeministri Edi Rama tha se më në fund trashëgimia kulturore mbrohet, por edhe studiohet në kushtet optimale. Sot ne çelim dyert e këtij muzeu që është pjesë e një qasje të re për ta rilindur jo trashëgimin ton kulturore, por raportin e respektit me të. Sipas Ramës, qeveria ka bërë për trashëgimin kulturore ajsa nuk është bërë në 25 vjet. Rama tha se ky muze është pjesë e një qasje të re për të rilindur trashëgimin. Në koleksionin e këtij muzeu kombëtar të artit mesjetar që nuk mund të ishte askund tjetër përveç se në Korçë, janë të identifikuara rreth 150 vepra të punuara nga një numër i madh piktorësh, ikonograf dhe freskograf që kanë lënë gjurmët e tyre në historinë e këtij vendi. Një ndër ta edhe Onufri. Kemi kaluar përmes një faze shumë vështirë për të dalë nga një krizë e thellë dhe e gjithanshme në çdo sektor, edhe pse na është dashur të shlyejmë qindra miliona dollar borxhe të parambetura apo të fshehura ndaj të tretëve, ne kemi bërë dhe e them me plot gojën për trashëgiminë kulturore aq sa nuk është bërë në 25 vjet marrës bashku.